gjykata e lartë nuk u ngrit në lartësinë e misionit saj që të rrëzoj përfundimisht vendimin e apelit. Aktualisht në fuqi është vendimi i shkallës parë, sepse gjykata e lartë nuk e çoi për rigjykim në shkallën e parë, por e çoi për rigjykim në apel, duke mbajtur një qëndrim ta themi disiplinuos ndaj treshes që gjykoi. Asaj treshje që ka dhënë atë vendim, ajo kërkon që të mos jetë ajo mos mund ta gjykoj më ajo treshje, përjashton gjykatë e lartë, për arsye që nuk se duhet lexuar vendimi, se dhe pa lexuar vendimin vetëm njoftimin nuk mjafton të japish një konkluzion. Pra, ne kthehemi siç kemi qenë në fillim kur vendosi gjykata e faktit. Ky është realiteti. Çdo interpretim tjetër është krejtësisht i gabuar.